Aktet e mosbindjes civile do të përshkallëzohen dhe protestat do të jenë të pandalshme, deklaroi kryetari i opozitës Lulzim Basha në emisionin Opinion. Ka një manual për mosbindjen civile, përvojat më të përparuara demokracive perëndimore dhe demokracive në tërësi, kanë treguar se mosbindja civile është një mjet i fuqishëm për të rrëzuar ose pjesërisht politika dhe ligjet veçante, ose si në rastin e Shqipërisë, qeveri të cilat kanë ngritur krimin sistem. Si do të ecë ky proces? Kapitulli Shqipëria ke ky manual. Spari, përmes një konsultimi i cili ka nisur brenda Partisë Demokratike dhe zhytyti përmes një konsultimi, një le të themi një bashkëbisedim me qytetarët shqiptar që nis që javën e ardhshme dhe që do të rezultojë në një kombinim taktikave opozitare, që nga protestat, vazhdimi i pa do vazhdojnë protestat? Sigurisht do të vazhdojnë i pa ndërprerje i protestave deri tek aktet e tjera të mosbindjes civile, të cilat janë të shumta për t'i numëruar këtu, por që do të përdoren rast pas rasti. Që do të jetë për shembull bllokimi rrugëve, bllokimi institucioneve. Do të jetë rast pas rasti. Rast pas rasti. Rasti ekstrem. Ai është rasti ekstrem. Demokratët gjithashtu do të vijojnë punimet në kuvent duke pohuar se nuk mbështet skenare të ngjashme në sallën e seancës plenare si të opozitës në Kosovë. Parlamenti është një arenë e përballjes politike. Ne jemi larguar për një ekstremitet, si që ishte goditja dhe dhuna ndaj opozitës, kemi vendosur një kusht dhe me plotësimin e kushtit jemi rikthyer, sepse është një arenë që në mendimin tim nuk do t'i mungoj përballjes opozitare. Opozita ka vetëm 2 vjet që është larguar nga qeverisja 8-vjeçare, por sipas Bashës kjo nuk e pengon të jetë e besueshme tek qytetarët për shkak të alternativës së plotë ekonomike që ka propozuar dhe figurave me integritet që do të nxjerrë para qytetarëve, figura që verifikohen nga komisioni posaçëm i ngritur në Partinë Demokratike. Do të propozojmë brenda Partisë Demokratike të njëjtin instrument për luftën kundër korrupsionit. Tani, një instrument të transparencës për një garanci në radhë parë para antarësisë të Partisë Demokratike, antarëve tanë, dhe pastaj para gjithë shqiptarëve që Partia Demokratike me figurat që i propozon nesër shqiptarëve për deputet, për kryetar bashkish, për këshilltar bashkish, për postet larta drejtuese, del para shqiptarëve me figurat cilët kanë bërë transparencën e plotë dhe gjithanshme që nuk janë konflikt interesi dhe nuk janë të përfshirë në afera korruptive. Do publikoni ekipin para prokisht. Gazetarët i përmendën sërish akuzën për rrugën e kombit, për të cilën kryetari demokratu deklaruaj gatshëm për një rihapje hetimesh, duke ritheksuar për të disaten herë se ishte prokuroria ajo që nuk arriti të faktoj asgjë nga akuzat e saj ndaj tij si ish ministri i transporteve.